Mirë, do të mbetemi tek reagimet e herpasershme përsa i përket projektit të kryeministrit Rama për të krijuar një shtet bektashi brenda shtetit ton, pra shqiptar, sigurisht një projekt i lançuar në fjalimin e tij të mbajtur në OKB, por gjithashtu edhe gjatë një interviste për prestigjiozën The New York Times. Do të bashkëbisedoj në lidhje Skype me zotin Avenir Peka, jurist. Zoti Peka, të përshëndes, faleminderit. Faleminderit dhe juve. Gjithashtu një tjetër lidhje Skype kam zotin Alban Daci, politolog. Daci, faleminderit. Faleminderit. Zoti Peka, një qëndrim tuaj për sa i përket projektit kryeministrit Rama për të krijuar një shtet bektashi brenda shtetit. Është projekti i Ramës, nuk është projekti i shqiptarëve. Dhe shkon kundër gjithçka çfarë ne si shqiptar përfaqësojmë. Edhe si komsi, edhe si etni, edhe si komunitete fetare, edhe si model i bashkjetesis dhe harmonis ndër fetare. Ky nuk është një projekt i shqiptarëve, ky është një projekt i Edi Ramës. Me sa kam parë më rezulton që as i Parti Socialiste nuk është, sepse nuk kam parë dikë nga Partia Socialiste që dali në mështetje apo ta kundështoj. Do të presim më tepër se çfarë kanë mendë Rama. U duk si shashk në fillim, por me sa shofim ka një koordinim të shkëlqyr, sepse vetëm një dy ditë për para se të fliste në asamblene për gjishme të OKB-s, a i dha New York Times-i ishte i pari që dha një lajmë të tilë, që duket ishte një plan i mirë menduar i zotit Rama për ta hapur si temë për para se të shkonte në si temë në fakt në opinionin ndërkombëtar, për para se të shkonte në OKB dhe ta prezentonte si projekt për para leadershipit të 206 vendeve të botës. Ajo është farvrejt pikës pari është që Rama e trajton si bashkë bisedim me ndërkombëtarët dhe jo bashkëbisedim ndër shqiptarë. Kjo është një çështje e mirëfillti shqiptare dhe shikohet që Rama edhe në komunikimin e parë me media, por edhe në komunikimin e dytë në OKB, pra shforumin më i lartë botëror, është gjetur si moment për ta prezentuar, e prezanton si bashkëbisedim të tij ose si projekt të tij ndërkombëtarëve, ndërkohë që për shqiptarët asë nuk është konsultuar. Asë nuk i ka thritur në konsult. Kujtojmë që në propagandën e qeverisë ka edhe një website për bashkëbisedim me qytetarët, për çdo nismë ligjore nga më të pak rëndësishme që merren. Tani ka hapur edhe një deputeti im që prezenton publikut. Ndërkohë që kjo që është çështje më madhore, më delikate, ndoshta jo vetëm që nga shpallja e pavarësisë, por që nga periudha e linjës së dhe kongresit lidhjes së Prizrenit, kjo është çështje më delikate që është ngritur ndonjëherë dhe Edi Rama nuk dënjon ta trajtoj ndër shqiptar, që do të thotë që për atë opinioni i publik shqiptar nuk ka farë rëndësi. Pra e thënë kështu, duket se pengesën kryesore, zoti Rama e shet të ndërkombëtarët, në përmjet saj forme, në përmjet ti komunikimi, kërkon dhejë në atyre. Jo, nuk është pengesa, jo e patë dhe ke njoftimi i ambasadës e bashkimit Europian, të cilit ishë neutral dhe nuk përmën të shprejnë. Sa vojë Lanqova, po. Ajo po, ajo është farë po bënë, ajo është që në përmjet prezentimit ndërkombëtar, do të imponoj tek publiku shqiptar. Pra do të asjedhë nga jashtë dhe jo të inicioj si ide për debat të brendshëm. Që do të thotë që aje ka ndarë në kokën e vetë, në mëndjen e vetë që do të bëjë këtë gjë, por do të ketë të qartë që e para njëherë duhet që Partia Socialiste të ndaloj, në mos e ndalojtë Partia Socialiste, Shqiptarë do ndalojnë edhe atë edhe Partinë Socialiste. E kuptova, edhe diçka, një detaj. Mendojnë se është një projekt i sugjeruar nga komuniteti Bektashi apo nga kryeministri Rama? Nuk ka lidhje me komunitetin, shikoj të ta kuptojmë qartë, kjo nuk ka lidhje me komunitetin Bektashi.
Sot ai kishte nxjerr në kishte postuar në Twitterin e tij një foto të kopertinës së librit të Robert Elsie, mbi bektashizmin shqiptar. Unë e kam lexuar atë libër. Është një libër i mrekullueshëm, por në atë libër nuk ka asnjë faqe, asnjë rjesht, asnjë fjalë dhe asnjë gërë që të bën të mendosh për skenar të tillë apo për nevojë për skenar të tillë. Zoti Rama, përpara se të nxjerr këtë libër dhe përpara se të lexoj këtë libër, bën mirë të lexoj vjeshtën e Agjesh Fishtës Gomari Babatasit. E kuptova. Daci, një qëndrim tëndin, shpesherë hiqet paralele në këto ditë në panele televizive midis shtetit Bektashi, projektit për atë kryeministrit Rama me Vatikanin. Gjen ura të përbashkëta, kanë lidhje këto të dyja me njëra tjetrën? Unë do të doja të sfidoja këdo që njef sa do pak drejtën ndërkombëtare, ose drejtën europiane, që shtetet janë krijuar me vendime shtetësh. Pra nuk ka ndodhur kur në histori që një shtet të dëmtoj sovranitetin e ti, me vullnetin e ti të lirë, për të krijuar një entitet tjetër sovran brenda vetë. Pra ne edhe unë pyeta nga ka ardhur kjo kërkesë. Pra vetë nocioni sovranitet bie në kundërshtim me çdo lloj forme të tjera, duke përfshirë edhe mundësinë e krijimit të një entiteti tjetër sovran që e cënon sovranitetin ekzistues. Pra nuk ka asnjë lloj eksperiencë të ngjashme. Nuk ka asnjë lloj versioni, dhe është e qartë në Kombet e Bashkuara cilat janë kriteret për të krijuar një shtet. Dhe mbi gjitha shtetet janë realitete faktike ose realitete historike të cilat nuk kanë nevojë për të krijuar, por pranohen e njihen ndërkombëtarisht, dhe pranimi dhe njëra ndërkombëtare nuk është e detyrueshme për ekzistencën e saj. Dhe nuk plotëson asnjë nga këto kushte urdhën bregtashian për të krijuar si entitet sovran. Pra, e para nuk ka asnjë lloj territori të cilën lidhet historia e vet, së dyti nuk ka një eksperiencë shtetërore dhe legjislative në asnjë lloj vendi ku ata janë që pretendojnë që ta bëjnë. Së treti nuk kanë kapacitetet juridike për ta bërë një gjë të tillë. Së katërti kanë pamundësi për të krijuar marrëdhënie diplomatike me vendet e tjera pra të se çfarë ata përfaqësojnë. Pra, kjo është totalisht, si thosh, një shmenduri e radhës që për fat keq vjen nga nivelet më të larta që duhet të jenë garant të kushtetutës. Që të kalojmë tani te rasti i Vatikanit. Atëherë, jo, përpara se të kalojmë atje, ndjes Daci, ka një gjë, se e cekëm pak me zotin Peka. Çmenduria e radhës e kryeministrit thua, po e thën kjo në OKB për një gazetë prestigjioze si The New York Times, duket pak sa e çuditshme. Po mirë, në OKB kanë mbajtur fjalim Krushovi, kanë mbajtur fjalim Sadami, kanë mbajtur fjalim Gaddafi. OKB, ja çfarë është vetë vetë, se tani ne po shpikim rrotën e historisë. Atëherë, ka disa lloj fazash që ka kaluar zhvillimi dhe organizimi njerëzor. Që nga komunitetet fillestare, qytet-shtetet e Athinës, shteti nacional i viteve 700-800 që nuk mjaftoi dhe tani jemi në rastet më të mëdha sui generis së Bashkimit Evropian, konfederata, federata dhe qëllimi i ka disa biles politolog që mendojnë që finaliteti i njerëzimit, ndoshta edhe për rreziket e jashtme, jashtëplanetore, do të jetë që jemi drejt, do të shkojmë drejt një qeverie botërore. Dhe modeli më i saktë i qeverisë botërore është pikërisht OKB-ja. Dhe në këtë qeveri botërore ai bën një fjalim që thotë, u do krijoj një shtet tjetër brenda shtetit tim në të cilin unë jam kryeministër. Pra, e kuptoni shmendurin? Dakor. Lidhje me Vatikanin, pra, ka, s'ka... Dhe po të vazhdim, jo, të lutë, dhe po të vazhdim analizën. Po? Zoti Peka e di shumë mirë së është jurist. Nuk mund tjetë shteti që jep e kryon një shtet pa pasur asnjë lloj aspirate për të qenë shtet. Formalisht, duhet tjetë përpjekja historike e urdhit të bektashive për të pasur shtetin, dhe Shqipëria ndoshta mund t'i përgjigjet një kërkesë të tillë me po ose jo. Dakor. Ndoshta nuk e ka bërë këtë kërkesë. Po. Dakor, ndoshta edhe nuk e ka bërë këtë kërkesë komuniteti Bektashi, po ama ka. Vendosës, një sekond. A e ka të drejtën se duhet kemi parasysh se është
krye gjyshat botërore apo jo? Një sekondë. Të lutem, ti po imponon një urdhër fetar për ta bërë shtet. Kur ndoshta ato nuk e kanë bërë një kërkesë tillë dhe nuk kanë një aspirat tillë. Sepse është qëllimi i vetvendosjes, pra duhet të jetë entiteti i cili ka aspiratën e tij shekullore për të arritur me një formë administrimi sovrane dhe është shteti am ose shteti në të cilën ndodhet kjo entitet që duhet i përgjigjet po si jo. Ne s'kemi asnjë lloj aspirate, ashtu siç e tha zoti Peka dhe vetë madje dhe vetë Feja Bektashiane nuk e parashikon shteti si formë organizimi. Dhe është trama, si kryeministri i thotë, ju duhet keni shtetin, dhe pse s'pa keni kërkuar, ndo vaja. Qaj. Pra është në sens e gjitha, është totalisht në sens. Nërsa përsa i përket Vatikani, po. Se të krasosh urdin për këta shqabë, Vatikani do të thotë që se Rama, kushdo njeri që e kritikon e konsideron pa aftë, po nuk besoj se Rama ka bërë dhe një shpiket madhe një jetën e ti njërzore, as profesionale. Nuk jemi të gjithë me tjetër mendjes si Rama dhe nuk do të thotë që ne nuk kuptojmë sa Rama, ndoshta disa gjëra kuptojmë më mirë se Rama. Vatikani ka ekzistuar si entitet shtetëror ndër shtetet më të rëndësishme në fizionominë e shteteve italiane nga 757 deri në 1870, edhe pas unitetit. Pra Vatikani ishte një realitet historik, ishte një realitet fetar, dhe ishte me një vend ku feja katolike është hegemoni në kulturën italiane. Dhe nuk e njohu dhe nuk e krye shtetin Mussolini. Mussolini ishte detyruar që të bënte paktet e Lateranansit në 1929 me Santa Sedën ose me Sedin e Shenjt për mënyrën që të kufizonte ushtrimin dhe ndërhyrjen e papatit në çështjet e brendshme shtetërore. Kjo ishte arsyeja që u dha suverenitetin, por nuk është se krijoi nga hiçi. Madje nga përmasat e shtetit që kishte deri në 1870, tashmë si përfaqe Vatikanit është ka rreth 44 hektar dhe nuk ka as më shumë se 800 banor. Pra nuk ka sens dhe Vatikani me të vërtetë është shtet i vogël, por është shtet që simbolizon dhe ka simbolikën e 1 miliard e 200 milion katolikëve. Tani ky shteti i urdhit të Bektashianëve që ne do të krijojmë. Çfarë interesash ka? I forson marrëdhënie diplomatike të Shqipërisë? Më kë i forson. Në edhe në shtetet ku ato janë minorancë. Së dyti, në këto shtete ku ky tarikat musliman është i pranishëm, janë shtete që bëjnë pjesë në interesin e strategjive tona kombëtare, apo janë shtete të dorës 2 dhe dorës 3. Pra kush është qëllimi që ne duhet ndërmarrim në nisëm tillë? Së treti që ajo është më rëndësishmja. Problemi dhe sfida më e madhe e Italisë sot përveç se Vatikani është një gjë e mrekullueshme, por edhe një gjë problematike, është çështja e sigurisë. Çfarë garancish se zoti Peka i njeh mirë çështjen e sigurisë? Çfarë garancish do kemi ne me sigurinë tonë kombëtare? Sa e rrezikuar dhe ekspozuar do jetë ajo me fenomene ndërkombëtare nëse ne krijojmë të entitet sovran brenda në zemrën e Shqipërisë? Po pse duhet të jemi cenuar? Pse duhet na cenohet siguria? Dati. Si do të jemi? Po pse Bektashian kanë vetëm miq në botë? Ashtu si që kanë armiqe dhe komunitetet tjera. Vatikani përse rezikohet për simbolikën që ka papa, për besetaj që përfajson papa. Po. Ti do të ke një shtet që ka 75% musliman dhe do të bërë shtet sovran për një për një në dek të muslimanve se si janë bektashit, të cilët janë një përqindje shumë e vogël se sa realiteti ose social. Një nga argumentat është sepse kryegjyshatën e kanë Shqipëri. Po që do të thotë kjo? Që i pengon të bëjnë atë që përbojnë? Po, Zoti Peka, po. Shiko, para se të kalojmë tek elementet e sigurisë, sfidat e sigurisë që janë vete, edhe që janë shumë serioze, para se të kalojmë dhe ke nevojat e komunitetit Bektashian, du të serojmë disa elemente. E para komunitetit Bektashian dhe kleri Bektashian janë në kryet të plejadës së patriotëve dhe nacionalistëve shqiptarë. Që me rilin, duke filluar që me rilindin edhe në vazhdim. Edhe kur janë zhvendosur në Shqipëri, edhe kur kanë pas problemet e tyre, edhe kur janë shkëputur zyrtarisht nga komuniteti musliman, asnjëherë nuk kanë pasur pretendime për një status të veçantë, përveç se si komunitet fetar me vete, e para. E dyta, ofrimi i territorit të vendit nga kryeministri
ndaj kujdo, jo vetëm Bektashive, por ndaj kujdo, sikur edhe 1 cm katror, është akti më i lartë i tradhtisë. Është e pastë, është thjesht. Kush është Edi Rama që t'i ofrojë dikujt territor nga territori i Shqipërisë? E treta. Mirë, të ndalemi te kjo që sapo tha zoti Pega, se ishte shumë interesante. Nëse kryeministri Rama këtë akt tradhtie ndaj kombit të tij do ta çojë deri në fund, si funksionon ligji? Shikoj, në fillim të intervistës time thash, pres që Partia Socialiste ta ndaloj. Po, ama e pret, nuk e ke të sigurt. Asnjëri nga ne nuk e ka të sigurt nëse do të shkojë deri në fund ti projekti apo jo. Por shikoj edhe një herë. Në historinë e Shqipërisë edhe pas pavarësisë ka pas përpjekje edhe të tjera. Kemi rastin e Republikës Mirëditës, po. Kemi rastin e lëvizjes islamike të Haxhi Çamilit. Po kur nuk kemi pasur rast kur kryetari i qeverisë, i pari i vendit, ai që propozon cënimin e integritetit territorial të Shqipërisë. Dhe ajo çfarë po flasim, esenca, përpara se të kalojmë të gjitha argumentat e tjerë, esenca e argumentit është kush është Edi Rama dhe me çfarë tagri merr të drejtën të propozoj para këshillit, para asamblesë së përgjithshme të kombëtëve bashkuara, idenë e cënimit të integritetit territorial të Shqipërisë. Kush ja ka dhënë atë tagër? E shpjegon dot Edi Rama? Jo, sepse nuk ka tagër Edi Rama për ta bërë atë. E shpjegon dot grupi parlamentar dhe qeveria socialiste? Nuk e shpjegon dot. E shpjegon dot Partia Socialiste? Nuk e shpjegon dot. Prandaj thashin fillim, që kur kemi të bëjmë me një ofertë, propozim të kryeministrit për cënimin e integritetit territorial të Shqipërisë, do të jetë Partia Socialiste ata që do të ndalin përpara se të jenë shqiptarët. Por e thash edhe një herë, nëse Partia Socialiste nuk e ndal këtë çmenduri, shqiptarët do ta ndalojnë. Edhe Edi Rama. E kuptova. Zoti Peka. Po. Të lutem, do më duhet të ndërpres, ndoshta na ndihmon edhe si argument gjatë bisedës son, kryeministri Rama ndodhet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe është duke folur faktikisht edhe për temën që po diskutojmë në studio.